Grida Duma shfaqet për herë të parë në publik me nënën e saj. Grida Duma është padyshim një ndër figurat më të rëndësishme, dikur në politikë dhe sot në media. Ajo ka pasur një karrierë mjaft të suksesshme, si politike ashtu edhe akademike. Ajo ka qenë aktive për disa vite në Partinë Demokratike të Shqipërisë, po ashtu edhe si pedagoge në universitet. Kohët e fundit ajo është angazhuar si drejtuese e emisionit mjaft të ndjekur Top Story në Top Channel. Por edhe pse është një ndër figurat më të përfolura të politikës, por edhe të ekranit, Grida Duma e tregon rrallëherë pjesëtarët e saj të familjes. Para disa kohësh ajo ka folur për djalin e saj, si edhe marrëdhënien që ka me të. Por së fundmi ajo ka thyer rregullat dhe është shfaqur në publik me nënën e saj, ku kanë marrë pjesë në një shfaqje operistike. Nga fotografitë që ka shpërndarë vetë Grida, shihet se ka një ngjashmëri shumë të madhe me nënën e saj, si në finesa dhe eleganca që kanë ato të dyja.